Të nderuar qytetarë të Shkodrës, patriotë të vërtetë të këtij vendi krenar, mirë se keni ardhur dhe ju falënderoj nga zemra për praninë dhe vëmendjen tuaj. Është pikërisht angazhimi, mbështetja dhe besimi juaj ndaj Partisë Demokratike, forca që do e shtyjë Shqipërinë përpara. Unë quhem Klara Kinaj dhe jam studente ekselente në Fakultetin e Drejtësisë. Në këtë moment historik, kur e ardhmja e Shkodrës dhe e Shqipërisë varet nga zgjedhjet që ne bëjmë, unë si një e re që besoj fort në forcën e dijes, të meritokracisë dhe të lirisë, ndjej përgjegjësinë të flas sot me zërin e arsyes dhe të dijes. E vetmja mënyrë se si i keqi mund të triumfojë është në rast se i miri nuk bën asgjë. Sot ne nuk mund të rrimë spektatorë të një realiteti që na dhemb, të një Shqipërie që po zbrazet, të një demokracie që po venitet dhe të të rinjve që po largohen. Sot është momenti të ringrihemi dhe të kërkojmë atë që ne kemi nevojë, një qeverisje të mirë, me një ekonomi të fortë, kur e ardhmja është e garantuar dhe dinjiteti i çdo qytetari shkodran dhe shqiptar është i pacenueshëm. E këtu me të drejtë mund të pyesni, pse Partia Demokratike është e vetmja zgjidhje për Shkodrën dhe për Shqipërinë? Sepse sot, qytetari i zakonshëm po përballet me varfëri dhe pasiguri. Ne e dimë shumë mirë se Shkodra ka qenë epiqendra e tregtisë, e zhvillimit ekonomik, kulturor, të dijes, të artit. Ndërkohë sot bizneset po mbyllen, tregtarët po dështojnë dhe kemi një varfëri të tejskajshme. Dhe pikërisht Partia Demokratike është e vetmja zgjidhje. Ndërkohë, për fat keq, çdo vit mijëra të rinj po largohen nga qyteti i tyre, po largohen nga shteti, po largohen duke na lënë pa ëndrra, pa inovacion, pa frymë rinore. Dhe a do donim ne këtë gjë? Sigurisht që jo, sepse një vend që nuk ka rini është një vend i dënuar për stagnim dhe regresion. Partia Demokratike buron nga ideali dhe kësisoj demokracia për ne nuk është një koncept abstrakt, është një betejë e përditshme dhe pikërisht këtë betejë ne duhet ta fitojmë. Si një e re që beson në Shqipërinë Europiane, besoj në mundësitë dhe të drejtat të barabarta për të gjithë, atëherë e di shumë mirë se në këtë moment historik ne nuk duhet të qëndrojmë as pak indiferent, por në qoftë se duam një ekonomi të fortë, një të ardhme të sigurt dhe të rinj që duan të qëndrojnë në vendin e tyre, atëherë duhet të votojmë Partinë Demokratike. Dhe kësisoj mendoj shumë mirë se demokracia do të triumfojë ndaj çdo padrejtësie. Dhe kështu unë si e re që besoj në këto parime dhe ideale, ju ftoj të gjithëve të votojmë të ardhmen tonë, që është pikërisht Partia Demokratike. Ju falenderoj. Tani do ftoj ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Astrit Bushati. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, të nderuar deputet, kandidat për deputet, të nderuar qytetarë të Shkodrës, demokratë të Shkodrës. Është kënaqësi për mua të jem sot këtu mes jush në këtë moment kaq të rëndësishëm për qytetin dhe për vendin tonë. Zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Shkodra ka qenë gjithmonë zemra e demokracisë dhe bastioni i vlerave europiane në Shqipëri. Ne si qytetarë të saj e kemi treguar gjithmonë se nuk i nënshtrohemi padrejtësisë, korrupsionit dhe autokracisë. Sot Shkodra dhe Shqipëria ndodhen në një udhëkryq të rrezikshëm. Ekonomia është në krizë, çmimet janë rritur, bizneset po mbyllen, të rinjtë po largohen. Sepse nuk shohin asnjë mundësi për të ndërtuar të ardhmen këtu. Korrupsioni, keqqeverisja e kanë shndërruar qeverinë në një grup oligarkësh që pasurohen çdo ditë dhe që qytetarët varfërohen çdo ditë. Demokracia është e rrezikuar sepse kemi një pushtet që përpiqet të shuaj çdo zë opozitar, të kapë çdo institucion, të instalojë frikën në nënshtrimin. Të tilla kanë qenë në një mënyrë ose një tjetër të gjitha qeverisjet komuniste, neokomuniste, oligarko-komuniste në Shqipëri. 44-90, shtypje, krim, varfëri, izolim, si asnjëherë më parë as nga Pushtuesit shekullor të Shqipnisë. 97-2005. Përsëri varfëri, dënime kolektive, diskriminim, sidomos ndaj Shkodrës, ku nuk u pa asnjë investim, ku kishte terr 16 orë në ditë, aq sa Shkodra krahasohej me Kandaharin. 2013 deri më sot është sofistiku diskriminimi mafioz i zonave tona, ku deri para 2 vitesh nuk kishte asnjë investim, me gjithë projektet e pafund të depozitume nga pushteti lokal pranë qeverisë. Sot Liqeni, Taraboshi, Kalaja, Thethi, Vermoshi, Velipoja, Pjaca e Shkodrës, në rrjetet sociale duket sikur janë bërë nga Partia Socialiste dhe nga Bashkia e sotme, të cilat nuk kanë dhënë asnjë kontribut në këto zonë. Partia Demokratike ka lindur si forcë shprese, ndryshimi për këtë. Ne kemi treguar se jemi forca e vetme që mundet të përballet me këtë qeveri të korruptume dhe të rikthej normalitetin, zhvillimin dhe të drejtën në Shqipëri. Ne e kemi treguar me prova, por sidomos në Shkodër dihet më mirë se kudo tjetër, se qeverisjet më të mira dhe ndryshimet më të mëdha janë bërë në vitet 92-96 dhe në vitet 2005-2013. Në atë periudhë, për një kohë shumë të shkurtë, nga 6 deri në 8 orë energji elektrike e kthyme qytetin e Shkodrës dhe zonat e saj me 24 orë energji elektrike. Janë investuar rreth 200 milion dollar për rreth 800 kilometra rrugë kombëtare e lokale të ndërtuara ose të rikonstruktuara. Sot as 50 kilometra s'bëhen ma të shumë që kemi harxhuar ne. Janë rikonstruktuar 80 shkolla, 20 janë ndërtuar të reja. Sot ato shkolla po boshatisen nga mungesa e nxënësve, nga ikja e tyre. Janë ndërtuar 30 qendra shëndetësore dhe 20 janë ndërtuar të reja. Është rehabilitu spitali rajonal. Sot fatkeqësisht mjekët, infermierët po ikin. Dhe Shkodra dhe gjithë Shqipëria po met edhe pa këtë shërbim. Janë investuar dhjetëra milion dollar në bujqësi për mbrojtjen e tokave, subvencione për rreth 1000 hektar vreshta, ullishta e pemtore, të cilat përsëri sot po braktisen. Edhe 34 milion dollar janë investime në ujësjellës. Këto investime bën hapjen dhe regjistrimin e masë 1000 bizneseve të reja për një kohë shumë të shkurtër. Nderuam demokrat, rikthimi i vlerave demokratike e prosperitetit të vendit e të Shkodrës në veçanti kërkon impenjim, kërkon bashkim. Kërkon që ne t'i besojmë këtij ekipi të ri përfaqësues, ashtu si dikur, që rrëzuam komunizmin, duhet të ringrihemi për të shpëtuar Shqipërinë nga kapja e një pushteti të papërgjegjshëm. Prandaj sot ju ftoj të jemi të gjithë bashkë, të jemi më të fortë se kurrë, të jemi më të bashkuar se kurrë, sepse Shkodra nuk duhet dorëzohet. Shqipëria nuk duhet dorëzohet. Demokracia duhet fitojë. Përpara drejt fitores. Faleminderit. Ju falenderoj shumë zoti Astrit Bushati. Tani është momenti të ftoj mësuesen Maria Koliqi. Përshëndetje të nderuam. Përshëndetje zoti Berisha. Mirë se keni ardhur në Shkodrën tonë. Unë jam një mësuese në pension, një gru, një nënë shkodrane. Kam lindur e rritë në këtë qytet pavarësisht çdo vështirësie. E ndonëse vitet kanë kalu, kam mësu me pranu diçka. Unë nuk dita, por dhe nuk deshta kur me lanë Shkodrën. Unë jo, por fëmijët tonë po e lanë dita ditës. E kjo është tepër e dhimbshme. Me po jo vetëm Shkodrën, po në tanë Shqipëninë të u kthy një azil të madh pleq. Nuk di me përcaktu me fjalë ndjesinë për vendin tem të linjës. Por di me konfirmu me veprime, jetoj, punoj, angazhohem qysh prej një jete në këtë qytet. S'janë pak të rastet kur jam kthy në shpi e pezmatume për 1000 gjana që nuk shkojnë mirë, por jam mendu prep edhe një herë. Ky është proces cilit i besoj fort. Unë përsëritje edhe një herë edhe disa herë, derisa ta bëjmë ma mirë. Prandaj edhe pse dikush mundet me menu që politika është e lidhur me vizionin që jep mosha re, unë mundem me konfirmu që politika me gjithçka është traditë e inovacion. Ka kenë ky këndvështrim që më ka konfirmu bindjen teme për me qëndru në krah të Partisë Demokratike gjithmonë. Sepse unë besoj që t'i bamunit politikë për qytetarët e mirë, do me thonë angazhim, besnikëri, durim. Është një vizion me të cilin mundësum lëvizjen e lirë, Shqipërinë në NATO, një vend ma stabil, Shqipërinë me politikan që e deshten si Zoti Berisha e të tjerë. E kur flas për besnikëri, nuk nënkuptoj militantizmin, por qytetarin e lirë që sheh ma larg se një interes personal në politikëbamje, ai që e sheh jo në karrige, por në bindjet e veta zgjidhjen. Prandaj edhe sot tanë sytë janë nga Shkodra. Si nanë e tre fëmijëve që sot janë rritë dhe ba burra, kam mësu që e vetmja mënyrë me kriju një raport me ta, është kur mrrin me pranu gabimet e tyne thellësisht, kur je jo vetëm krah tyne, po dhe i beson, kur i jep edhe kohë dhe durim u rrit. E krejt të tillë e shoh në eksperiencën teme dhe Partinë Demokratike. Potencialet e tilla politike kërkojnë kohë dhe durim, por në orientimin e duhun. Zoti Berisha ka kenë dhe metet zani ma i fort dhe i sinqert opozitar. Prandaj qytetarë të nderum, t'i rrim koherent bindjeve tona në një partije që e kena ndërtu vetë, që s'jena nda në kohën ma të keqe, që ka kenë strehë dhe përfaqësi për ne në kohë të mira. Është për të ardhë keq me që jam edhe vetë pensioniste, për të ardhë keq se në këtë vend kena met pjesa ma madhe pensionist. Asnjëherë ky vend nuk ka pas kaq nevojë për ne. Është për të ardhë keq, por edhe ndihena të vlerësum si asnjëherë. Në dorën tonë është e ardhmja e Shqipërisë, e ardhmja e fëmijëve tonë, e nipave tonë. Prandaj duhet të luftojmë edhe ne, jo vetëm për rinin e për të ardhmen e vendit, por edhe për veten tonë. Duhet ta dini që sot në gjithë Shqipërinë ka vetëm 5 azile pleq shtetënor. Të gjithë të tjerët janë me 500 eurosha. Nuk ka asnjë asistencë sociale nëpër shtëpia të pleqve të vetmuar. Pra na duhet luftojmë edhe për veten tonë. Ju ftoj gjithë pensionistëve, pa asnjë dallim, të votojmë për kthimin e opozitës në pushtet, për kthimin e doktor Berishës, sa është i vetmi sa është i vetmi që i man të gjitha premtimet. Faleminderit. Fitore! Ju faleminderit shumë. Tani ftoj me gjithë kënaqësinë time më të madhe kryetaren e Dekës, zonjën Eliona Shkreli. Mirëmbrëma Shkodra! Mirëmbrëma Puka! Mirëmbrëma Fushë-Arrëzi! Mirëmbrëma Vau Dejsi! Mirëmbrëma Malësia e Madhe! Mirëmbrëma, i nderuar profesor doktor Sali Berisha. Mirëmbrëma, nënkryetari i Partisë Demokratike, njëkohësisht drejtues politik i qarkut Shkodër, profesor Luciano Boçi. Mirëmbrëma të nderuar deputetë. Mirëmbrëma të nderuar kandidatë për deputetë, ju të listës fituese. Mirëmbrëma të nderuar demokratë dhe demokrate të qarkut Shkodër. Sot jemi plot shpresë. Partia Demokratike kaloi dallgë të mëdha. Pavarësisht se shpresa e demokratëve venitej, një person nuk e humbi kurrë shpresën. Luftoi deri në fund, luftoi derisa arriti drejtësinë. Ai luftoi për të na sjellë ne sot këtu, për të qenë demokratët e bashkuar, për të qenë në një koalicion të madh, për të sjellë fitoren e Partisë Demokratike, jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë. Dhe ai është lideri historik i Partisë Demokratike, tashmë i koalicionit të madh për Shqipërinë madhështore, Profesor Doktor Sali Berisha. Të nderuar qytetarë të të gjithë qarkut Shkodër, unë me të vërtetë jam kryetare e Partisë Demokratike të Shkodrës, por sot ne kemi një listë që përfaqëson më së miri të gjithë qarkun e Shkodrës. Sot ne kemi një listë fituese. Sot ne kemi zonja dhe zotërinj të nderuar që i kanë dhënë shumë komunitetit ku ata kanë përfaqësuar dhe i kanë qëndruar pranë. Sot pa diskutim është një listë fituese përballë listës së Benet Becit. S'ka bërë vaki në historinë e Shkodrës që një kryetar bashkie të braktisë qytetarët dhe shërbimin ndaj tyre për egon e tij personale dhe për të shkuar sa më lart dhe të bëhet drejtues politik i një qarku. Kjo s'ka ndodhur kurrë. E bën Benet Beci. Dhe kjo Benet Becit dhe listës së tij do t'i kushtojë, sepse e gjithë Shkodra e di se Benet Beci në fakt është kryebashkiaku përfaqësues i krimit, i bandave, i korrupsionit dhe i parave të krimit dhe të drogës. Të shohin mirë këtë takim. Të shohin mirë Benet Beci dhe kryeministri i tij Edi Rama, demokratët këtu. Por këtu janë shumë pak, ka edhe shumë më shumë. Dhe ju sigurojmë nga Shkodra se Partia Demokratike do të fitojë në Shkodër, sepse Shkodra është blu, sepse Shkodra është antikomuniste, sepse Shkodra dënon ata që e shkatërrojnë, sepse Shkodra dënon ata që e braktisin, sepse Shkodra dënon ata që e gënjejnë, sepse Shkodra dënon ata që tallen me ta dhe ata që janë tallur me ta për 12 vite janë rilindasit. Shkodra ka gjak blu. Shkodra voton Partinë Demokratike. Puka voton Partinë Demokratike. Fushë-Arrëzi voton Partinë Demokratike. Vau Dejësi voton Partinë Demokratike. Malësia e Madhe voton Partinë Demokratike, Shqipëria voton Partinë Demokratike dhe koalicioni për Shqipërinë Madhështore do të jetë fitues me 11 maj. Fitore! Ju falenderojmë shumë zonja Eliona Shkreli, tani kam nderin të ftoj drejtuesin e qarkut, profesor Luciano Boçi. I nderuar zoti Berisha, nderuar deputetë, kandidatë për deputetë drejtues të Partisë Demokratike, demokrate dhe demokratë, të dashur qytetarë, zonja dhe zotërinj, të rinj dhe të reja, sot jemi mbledhur këtu, jo në një takim të zakonshëm. Nga ato që i kemi parë, në fakt, me qindra herë, i kemi duartrokitur me hov dhe dëshirë. Nuk jemi as nga ato takimet me parulla dhe lule të bukura, që i bën qeveria dhe mbyt qytetarët me televizionet e veta. Sot ne jemi në një takim të jashtëzakonshëm. Jemi në një takim të sinqertë dhe të vërtetë. Jemi nga ato takime që bëhen me bekimin e Zotit dhe bekimin e njeriut, sepse ne jemi sot këtu në udhëkryqin e historisë, jemi këtu për të shkruar historinë, për t'i dalë zot asaj dhe për t'i dalë zot fateve të vendit, sepse ne jemi këtu, jemi në Shkodër, jemi në atë qytet që ka qenë dhe mbetet një shkollë e së drejtës, e lirisë dhe demokracisë, një djep qytetënimi i mendjes dhe një varr për sundimtarët, një qytet simbol i haresë dhe i gëzimit për jetën, dhe një qytet xhevahir i besimit në Zot, në atdhe dhe në familje. Sepse ne sot jemi në fillimin e një udhëtimi shumë të rëndësishëm, udhëtim që do përcaktojë të ardhmen e qytetarëve tanë, të ardhmen e fëmijëve tanë, të ardhmen e Shkodrës, të ardhmen e Malësisë së Madhe, të ardhmen e Vaut të Dejës, të ardhmen e Fushë-Arrëzit, të ardhmen e Pukës, të ardhmen e Shqipërisë. Prandaj, prandaj, prandaj ne sot paraqesim para jush njerëzit tuaj, njerëzit që janë si ju, njerëzit e drejtë dhe të ndershëm, njerëzit që e duan profesionin dhe e duan politikën si shërbim, që janë njerëz që e duan jetën, e duan punën, e duan qytetin e tyre dhe e duan vendin. Ne ju sjellim sot Bardhin, mikun tim të hershëm, kalorësin e betejave politike këtu në Shkodër. Ju sjellim Gretën, kolegen time, luftëtaren e kauzave qytetare në Parlamentin shqiptar. Ju sjellim Klitin, modelin e qytetarit shkodran dhe të suksesit në biznes. Ju sjellim Ramadanin, malësorin e vërtetë të Kuvendit të Shqipërisë. Ju sjellim Ludovikun, mbrojtësin e hekurt të Pukës dhe Fushë-Arrëzit. Ju sjellim, ju sjellim Lilianin, i cili ka marrë shumë nga Shkodra të mira, por i ka dhënë shumë të mira Shkodrës me kontributin e tij. Ju sjellim Tedin, oratorin e shkëlqyer që Shkodra e do shumë. Ju sjellim Aurelin, talentin e ri politik të Malësisë së Madhe. Ju sjellim Gentin, juristin, njeriun e palodhur dhe të gjallë, dhe në fakt ashtu siç janë të gjithë vautdejësit, sepse si Genti janë të palodhur dhe ata. Ju sjellim Elmirën, e mirë si biologe dhe shumë e mirë si anëtare e Këshillit Bashkiak, ku bën luftrat e saj. Ju sjellim Matilden, financieren e shkëlqyer, por ama që përcjell në Shkodër dashurinë që qyteti ka për sportin. Ju sjellim Ndocin, themeluesin e Partisë Demokratike, luftëtarin e paepur të PD-së në çdo sekondë, në çdo moment. Ju sjellim Benin, që në fakt është jurist, por është njeriu më i thjeshtë që ka lidhje shpirtërore me njerëzit më të thjeshtë këtu në Shkodër. Ju sjellim. Senadën, inxhinieren e aviacionit, që është dhe themi pamja e vajzës shkodrane. Pra, këto janë njerëzit tanë, thjesht si ju, por ama që kanë mbi supe një mision të rëndësishëm që të sjellin këtu midis nesh zjarrin e fitores për të kthyer tek qytetarët besimin dhe shpresën, të cilët e kam për detyrë që së bashku nën drejtimin e Sali Berishës të realizojnë projektin gjigant të Shqipërisë madhështore, e një Shqipërie që jep dashuri, e një Shqipërie që jep jetë, që jep punë, që jep karrierë dhe mundësi të barabarta për të gjithë ne. Sali Berisha, unë, ne të gjithë, e lexojmë shumë mirë dhe e kuptojmë shumë mirë që njerëzit duan sot ndryshimin e vërtetë. Dhe ne dimë shumë mirë që ky ndryshim vjen atëherë kur njerëzit kanë vendosur të luftojnë për të, siç keni bërë ju sot, siç keni vendosur ju sot dhe siç ka vendosur e gjithë Shkodra dhe e gjithë Shqipëria. Ne e kuptojmë, e dimë shumë mirë që pjesa më e madhe e shoqërisë sonë është lodhur nga premtimet boshe, është lodhur nga dhuna politike, është lodhur, është mërzitur dhe revoltuar nga korrupsioni i Edi Ramës, nga narkoshteti i Edi Ramës dhe të gjithë kërkojnë rrëzimin e tij. Prandaj jemi këtu ne për të marrë dhe ndërtuar përgjegjësitë tona, për të bërë gjithçka të re, për të bërë gjithçka ndryshe, për të bërë Shqipërinë madhështore dhe reale, me arsim real, me shëndetësi reale, me ekonomi reale, me pensione reale, me paga minimale reale, në një Shqipëri që është një realitet i prekshëm dhe i mundshëm për të gjithë ne. Dashur miq, ne nuk jemi politikanë karriere që vijmë këtu dhe vendosim në angazhimin tonë, ambiciet tona politike. Jo, ne jemi njerëz politikë që jetojmë në komunitetet tona me hallet dhe problemet tona. Sfidat tuaja janë sfidat tona. Prandaj jemi këtu sepse ne besojmë që së bashku mund ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për fëmijët tanë, një të ardhme me shanse të barabarta për ta, ku suksesi është rezultati i punës së ndershme dhe jo i lidhjeve të korruptuara. Është detyra jonë që të sjellim midis njerëzve besimin se në këtë vend ka parti politike si PD-ja, ka opozitë me njerëz të vërtetë, të cilët duan të qeverisin dhe jo të sundojnë siç bën Rama me shpurën e tij dhe Benet Becin këtu, që ka njerëz të cilët nuk duan të komandojnë, por thjesht japin shërbimin ndaj njerëzve, që ka njerëz të vërtetë që duan të mirën e qytetarëve dhe jo që i rrëmbejnë të mirat e tyre. Është detyra jonë mos lejojmë askënd që i ka rrëmbyer pasurinë dhe ekonominë shqiptarëve, që i ka rrëmbyer krenarinë dhe dinjitetin, që i ka rrëmbyer vullnetin politik dhe votën, të mos ndëshkohet kur ne të jemi në pushtet, ne nuk jemi Zoti, por jemi partia që besojmë në Zot. Është detyra jonë që të ruajmë parimet, vlerat që mbështeten mbi njeriun dhe familjen kundër çdo tentative për ta dezintegruar atë, sepse ne nuk jemi mbi njerëz, ne jemi misionarë të PD-s që besojmë në vlerat e familjes dhe vlerat e individit. Ne duhet të luftojmë për mbrojtjen e lirisë dhe demokracisë. Sepse vërtet ne nuk jemi gardistë të kuq. Ne duhet të mbrojmë pluralizmin dhe republikën, sepse ne jemi Partia Demokratike me Sali Berishën që solli lirinë dhe demokracinë në këtë vend. Ne me programin tonë do t'i japim qytetarit piedestalin që ai meriton, jetën e lumtur që ai ëndërron për veten dhe familjen. Ne. Do ta mbështesim të riun dhe të renë në formimin arsimor dhe në karrierën e tyre profesionale, me qëllim që ata të zgjedhin të qëndrojnë këtu dhe jo të ikin nga sytë këmbët, që të japin kontributin e tyre me forcën e mendjes dhe forcën e duarve të tyre. Ne do ta bëjmë fermerin që ta dashurojë tokën dhe profesionin dhe jo ta mallkojë atë. Ne do ta bëjmë pensionistin që të prekë parajsën e jetës dhe jo ferrin e vdekjes. Ne do t'i tregojmë biznesit që ai është partneri ynë dhe jo ai thesi që shkundet sa herë duhen benefite, taksa dhe dhurata. Ne do t'i japim fund persekucionit të ish-persekutuarve dhe pronarëve. Ne do t'i japim vendin e nderit dhe të merituar diasporës shqiptare. Programi ynë, të dashur miq, të cilin zoti Berisha do e lançojë, është i qartë, i kuptueshëm, i thjeshtë dhe konkret. Ai ka brenda dashurinë për njerëzit dhe shoqërinë. Dhe mbi të gjitha, të dashur miq qytetarë, ai ka një garant kryesor dhe ky garant është kryetari i Partisë Demokratike, është Sali Berisha. Unë e di që rrugëtimi ynë, lufta jonë nuk është e lehtë. Do ketë vështirësi, por ne jemi të bindur në misionin tonë, dëshirën tonë, në angazhimin tonë për të ndërtuar Shqipërinë madhështore. Dhe ftesa ime është ta bëjmë së bashku këtë mision. Hajdeni me ne, votoni numrin 1, votoni Aleancën për Shqipërinë madhështore, sepse jeni të bindur që ne do ta bëjmë Shqipërinë madhështore, sepse e duam dhe kemi dëshira të mëdha për këtë vend. Ne do ta bëjmë Shqipërinë madhështore, sepse ne luftojmë për të vërtetat e mëdha të këtij vendi. Ne do ta bëjmë Shqipërinë madhështore, sepse ajo është gjithçka për ne. Ajo është caku ynë në glob, është universi ynë, është fillimi dhe fundi, është jeta jonë, është dashuria jonë, është gjithçka që kemi. Prandaj ju ftoj, hajdeni, bëhemi bashkë, le ta fillojmë që sot, le të fitojmë së bashku, bashkë me Sali Berishën, fitore, fitore, fitore. Tani është momenti që të ftoj ekipin e Sali Berishës dhe opozitës së bashkuar për zgjedhjet e 11 majit në qarkun Shkodër. Ftoj edhe një herë të nderuarin Luciano Boçi, që është nënkryetari i Partisë Demokratike, politikan me kontribute të mëdha në Partinë Demokratike, profesor i asociuar me gradë akademike në letërsi, ish zëvendës rektor i Universitetit të Elbasanit dhe shef i Departamentit të Letërsisë në Universitetin Aleksandër Xhuvani. Ftoj Klit Hotin, doktor Klit Hoti, mjek specialist i nefrologjisë me master administrim biznesi, doktor shkencash, i specializuar në universitetet më të mira në Britaninë e Madhe me gradat më të larta shkencore, konsull nderi i Hungarisë në Shkodër. Ftojmë Greta Bardelin. Politikane, aktualisht deputete në Kuvendin e Shqipërisë, profesion juriste me gradë doktor shkencash, ka shërbyer si pedagoge në Fakultetin e Drejtësisë dhe ish kryetare e Këshillit të Qarkut Shkodër. Ftojmë Ramadan Likaj. Një personalitet i njohur në Malësinë e Madhe, kryetar i Bashkisë Koplik për dy mandate dhe aktualisht deputet në Parlamentin Shqiptar. Biznesmen i suksesshëm dhe mbështetës i shumë nismave ligjore në mbrojtje të interesit të komunitetit të Malësisë së Madhe. Ftojmë Ndoc Ashtën. Ndër themeluesit e Partisë Demokratike. Ka shërbyer me devotshmëri në postet publike si kryetar komune në disa mandate, si dhe drejtues i ndërmarrjeve të ndryshme në Shkodër. Aktualisht është nënkryetari i degës së Partisë Demokratike Shkodër. Ftojmë Ludovik Hasanin. Politikan, aktualisht deputet i Parlamentit Shqiptar, ka mbrojtur vazhdimisht interesat e banorëve të zonës që përfaqëson dhe një biznesmen i suksesshëm. Ftojmë Lilian Idrizin. Ndër themeluesit e Partisë Demokratike Shkodër, një ndër firmëtarët e themelimit të degës së Shkodrës. Sot i është bashkuar listës së koalicionit për një Shqipëri madhështore, nën siglën e PDIU-s. Lilian Idrizi është një vlerë e shtuar e Shkodrës dhe qytetarisë së saj. Ftojmë Ted Koplikun. Ndër zërat më të fuqishëm opozitar, pjesë e departamentit Brain Gain, i shkolluar në Shqipëri dhe në Europë, ka studiuar për inxhinieri ndërtimi dhe më pas ka kryer studimet për marrëdhënie ndërkombëtare dhe shkenca sociale në Francë. Ftojmë Arben Lushaj. Aktivist politik, anëtar i Këshillit Bashkiak në disa mandate, drejtues i institucioneve të ndryshme në nivel lokal dhe qendror. Me profesion jurist Arben Lushaj është angazhuar që i ri në jetën politike, aktualisht nënkryetar i Partisë Demokratike Shkodër. Aurel Markaj. Një nga të rinjtë demokratë me kontribut në Malësi të Madhe, qëndrestar dhe i palëkundur ndaj bindjeve politike, një zë i fuqishëm dhe me shumë perspektivë. Ftojmë Matilda Matia. E arsimuar dhe edukuar në Austri dhe Itali, me eksperiencë të jashtëzakonshme në fushën e financave, si menaxhere dhe bashkëpunëtore në nivele akademike, përfaqësuese e Partisë Agrare Ambientaliste në listën e koalicionit. Ftojmë Senada Mehmeti. E para inxhiniere e aviacionit, pedagoge në universitet, një aktiviste e mbrojtjes së të drejtave të grave dhe barazisë gjinore. Senada Mehmeti ka qenë pjesëmarrëse dhe folëse në shumë konferenca kombëtare dhe ndërkombëtare. Ftojmë Elmira Ndrevashaj. Anëtare e Këshillit Bashkiak Shkodër, ka mbaruar Fakultetin e Shkencave të Natyrës në degën Biokimi, i bashkohet ekipit fitues të koalicionit për Shqipërinë Madhështore dhe vjen nga strukturat e Partisë së Lirisë. Ftojmë Gentian Ndoj. Që në moshën 60 vjeçare është aktivizuar me, forim, me forumin rinor të PD-s në strukturat e Vaut të Dejës. Ish kryetari i degës së PD-s në Vau Dejës ka mbajtur dhe postin e sekretarit të Këshillit Bashkiak të Vau Dejësit. Bardh Spahia. Veprimtaria e tij politike ka nisur që në moshë të re, student në protestën e 2 prillit. U shkollua në Shqipëri dhe Itali për mjekësi, më pas kreu specializimin për kirurgji në Itali. Ish deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe ish kryetar i Bashkisë së Shkodrës. Qëndrestar i orëve të para. dhe një intelektual që përfaqëson më së miri vlerat e të djathtës konservatore shqiptare, përfaqësues i të persekutuarve dhe pasardhës i një familje me kontribute të padiskutueshme për Partinë Demokratike. Tani, momenti që të gjithë ne e presim me shumë padurim dhe pika kulminante e këtij takimi, ftojmë profesor doktor Sali Berishën. Të dashur qytetare dhe qytetarë të qytetit të Shkodrës, të Malësisë së Madhe, Vaut të Dejës, Pukës, Fushë-Arrëzit, Dukagjinit dhe të gjithë këtij qarku. Demokrate e demokratë, të dashur kandidate dhe kandidatë, për deputete dhe deputetë të ardhshëm, përfaqësues të qytetarëve dhe banorëve të këtij rrethi. Një falënderim dhe mirënjohje të pakufishme për këtë mikpritje të zjarrtë. Në Shkodër, Rozafën e lirisë, njeriu ndjehet më i lirë se kudo tjetër në Shqipëri, se kudo tjetër në botë. Kjo është merita juaj. Të dashur miq, askush nuk mund të thotë, nuk mund të shkruajë më shumë për Shkodrën se sa ka thënë historia për këtë qytet. Ajo histori që shkodranët e kanë shkruar vetë me guxim, me mendje të ndritur, me zemër, me dashuri, me djersë dhe gjak për qytetin e tyre të bekuar në ditët më të vështira të tij. Shkodra Ka qenë dhe mbetet në histori qyteti i pikënisjes së epokave për kombin shqiptar. Këtu në Shkodër, Këtu në Shkodër nisi epoka e demokracisë dhe shembja e diktaturës komuniste. Ndaj dhe unë zgjodha Shkodrën për të nisur betejën për shembjen e diktaturës së dytë dhe ndërtimin kësaj here të Shkodrës madhështore të Shqipërisë madhështore. Të dashur miq, ne jemi në prag të një fushate elektorale që do shënohet në historinë tonë, ndoshta fushata më e rëndësishme zgjedhore e 34 viteve të fundit, sepse në këtë fushatë Ne nuk kemi kundër një parti politike, ne kemi kundër një organizatë të tmerrshme kriminale, që ka pushtuar Shqipërinë në 12 vite dhe që quhet Rilindje. Ne kemi përballë narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë, tashmë të faktuar në dokumenta themelore ndërkombëtare. Prandaj kjo fushatë është në fakt. një fushatë çlirimtare për Shqipërinë dhe për Shkodrën. Por mbi të gjitha, kjo fushatë është çlirimtare për Shkodrën, sepse po të shohësh sot këtë qytet të bekuar, ndjen dhimbje, keqardhje të thellë. Edi Rama, që i premtoi Edenin Shkodrës, u solli Brajat, Bajrot dhe Brajoviçët. Edi Rama i solli qytetit vrasje, shpërthime, atentate, masakra, djem të rinj që vriten, qytetarë të pafajshëm që vdesin nga plumba qorr. Shkodra e bukur, Shkodra e kulturës, Shkodra e artit, Shkodra e përjetshme, u shndërrua këto kohë si një qytet sicilian i viteve 50. Sepse Edi Rama i ka dhënë fuqi absolute bandave të narkoshtetit si të vetmen mënyrë që ai të sundojë Shkodrën e lirë. Qytetarë dhe qytetare, a nuk ishin autokolonat e blinduara të Bajrove dhe Brajoviçëve ditën e zgjedhjeve që ushtruan terror mbi qytetin për të vendosur Benet Brajeviçin në bashkinë e Shkodrës? A nuk ishte masakra e Dobraçit, masakra më e egër, ku qytetarë të pafajshëm humbën jetën? Pak muaj më parë, përgjakja e Shkodrës nuk është i vetmi krim që Edi Rama ka bërë ndaj qytetit. Përgjakja e Shkodrës është vepër e shëmtuar e të gjithë sistemit që ai vendosi në Shqipëri. Por do t'i them këtu dy fjalë këtij Benet Brajeviçit. Benet! Benet! E more me autoblindat e Brajoviçëve mandatin e Bardhi Spahiut, e Bardh Spahiut. Ku je? Por ja ku është sot. Ballarë, krenar, dhe me një dallim, qytetarë dhe qytetare të Shkodrës, dallimi, dallimi i tij, dallimi i tij, dallimi i tij është ky, Benet, Bardh Spahia, u qëndroi besnik qytetarëve të Shkodrës, i qëndroi besnik sojit të tij, të jatit të tij, kurse ti Benet, turpërove të parë dhe të mramë, dhe të garantoj që s'do të gëzosh atë mandat. Ndaj dhe, ndaj dhe, sonte mendo mirë që nesër të japësh dorëheqjen. Se unë, Sali Berisha, do t'i them Shkodrës të gjithë të vërtetat që ti Ke në shpirtin tënd të zi, ti je një larvëvjellës kopje e tij. Miqtë e mi, Edi Rama, Shkodrën, të cilën mendoi ta sundojë me Brajoviçët, e injoroi. 12 vite, Shkodra dhe gjithë qarqet e veriut kanë patur investime absolutisht as sa një qytet i mesëm në zonat tjera. Kurrë ndonjëherë nuk ka patur një pushtues. të diskriminojë Shkodrën dhe Veriun, siç ka diskriminuar Edi Rama. 12 vite, familjet shkodrane janë varfëruar në ekstrem. Shkodra është qyteti më i madh, më i zbrazur i Shqipërisë. As artin nuk e kursejnë. Jo më larg se dje larguan nga puna drejtorin artistik të Orkestrës Simfonike të Shkodrës vetëm për arsye politike. Por ky sundim barbar së shpejti merr fund. Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore zotohen para jush në mënyrë solemne se për 55 ditë këtij makthi të gjatë i vjen fundi. Ndaj dhe unë jam këtu për të prezantuar kandidatët e fitores, kandidatët e interesave tuaja, kandidatët e qyteteve, fshatrave tuaja. Për të prezantuar së bashku me ta projektin më madhështor për Shkodrën dhe Shqipërinë të 34 viteve të fundit, projektin më madhështor për Shqipërinë dhe Shkodrën të 340 viteve të fundit, projektin e ëndrrës shqiptare, e ëndrrës të të rinjve shqiptarë, ëndrrës së ditës të shkodranëve shqiptarëve. Këta janë kandidatët që nuk vijnë nga bodrumet e Dobraçit. Po vijnë nga qytetet, fshatrat, vijnë nga sheshet drita e juaj, votëbesimi juaj, këta janë kandidatët e fitores, Edi Rama të garantoj se nga Pripa gjer në Torovicë, nga Dukagjini gjer në Velipojë, do marrësh atë që e thua vetë, atë që meriton. Ludovik, kujdes! Se... Jo, jo, mos ke merak, se nuk vjen nga Pripaj, nuk vjen dot. Të dashur miq, Përballen në këtë fushatë dy morale, dy filozofi. Përballen nga njëra anë morali i dhimbshurisë njerëzore, i dashurisë së pakufishme për qytetarin, për Shkodrën, për Shqipërinë. Përballet morali i mashtrimit, zinxhirit të pafund të mashtrimeve, plaçkitjes, vjedhjes, përzënies shqiptarëve nga Shqipëria. Por, kësaj here, 11 maj është fundi i tyre. Sot, në postin e kryeministrit është një njeri që para shkodranëve, para shqiptarëve, nuk thotë dot asnjë premtim. Sepse ka mashtru aq shumë dhe s'ka mbajt asnjë premtim, saqë e dinë që të gjithë do qeshin po të premtojë gjë. Po mos harroni një gjë, midis të ligjve, në, klu, në klubin e të ligjve, më i ligu është gënjeshtari. Gënjeshtari është i aftë të bëjë çdo gjë, të fshehë çdo gjë dhe është është me një fjalë më i ligu njeri. I tillë është kryeministri i Shqipërisë, që tani nuk flet ma dot premtime, se ka mashtrue 12 vite. Miqtë e mi, unë jam sot këtu për programin e Shqipërisë madhështore. Për shumë njerëz, Madhështore mund të duket një ekzagjerim, po unë ju betohem ju që nuk është gjë tjetër vetëm ëndrra e ditës, e vërtetë e çdo të riu shqiptar, e çdo shqiptari që e don Shqipërinë dhe është 100% i realizueshëm. Shqipëria madhështore fillon me një Shkodër të jetueshme, me një Shkodër ku qytetarët nuk numërojnë kafshatën, ku qytetarët nuk mbeten pa ilaçe, ku qytetarët nuk njihen, nuk njohin më varfërinë ekstreme. Me një Shkodër në të cilin Pensionistët, rrogëtarët, paguhen dhe do paguhen gjithnjë më mirë. Shqipëria madhështore mund t'u duket ju çudi, po fillon me vendosjen e minimumit jetik 200 euro për çdo qytetar shkodran dhe shqiptar. Nuk do ketë më pensionistë me pension me pension të pjesshëm apo të ulët apo këtej apo andej ku ta di unë. Çdo pensionist do ketë minimumin 200 euro dhe mbi këte do rritet pensioni 20%. Në këtë paketë të dhimbshurisë, rrogat minimale bëhen 500 euro, rriten pra me 20% dhe kjo brenda 100 ditëve të para. Rrogat mesatare rriten në 1200 euro. Në këtë paketë të dhimbshurisë, Të gjithë rrogultit, të gjithë ata me minimum jetik, të gjithë pensionistët, do marrin kartën e konsumatorit. Do t'u kthehet e gjithë TVSH-ja, taksa e vlerës shtuar mbi ushqimet bazë. Pra, nuk është pak, është 2-3 pensione sipas pensionit dhe kjo është një lehtësim tjetër. Qera, më falni, energjia elektrike do zbresë në 7 lekë. Nafta do shitet me çmimin që shitet në Kosovë dhe asnjë qindarkë më shumë. Me të drejtë mund të thonë njerëzit, po ku do i merrni këto para? Do jua kthejmë ju paratë. Do jua kthejmë, s'bëjmë asgjë tjetër. Asgjë tjetër, miqtë e mi. Vetëm jua kthejmë qytetarëve. Pa mund të thotë, a mund të thotë, a ka pashpirtësi më të madhe se një krye, të thotë një kryeministër që unë, në qoftë se i rris pensionet aq e kaq, Shqipëria kolaptohet, Shqipëria merr fund. Ç'është kjo psikologji tirani i pashpirt? Po jo, more, ju them unë ju, para do e kthejmë ju, sepse nuk do vidhen 130 milion euro për inceneratorin që nuk ekziston. Para do jua kthejmë shqiptarëve, rroga dhe pensione, se nuk do ndërtohen rrugë, nuk do ndërtohen rrugë me çmime 10 herë më të shtrenjta se në Kroaci e në Europë. Para do jua kthejmë qytetarëve shqiptarë nga taksat e tyre, rroga dhe pensione, sepse kryeministri nuk do të udhëtojë me avion taksi 21 milion euro në 2 vite. Para do jua kthejmë ju, sepse nuk do vidhen me një dorë në tunelin e Llogarasë 50 milion euro. Para do jua kthejmë ju, se nuk do shtrohet dreka e darka në kryeministri me shishe vere 36.000 euro. Para do jua kthejmë ju, sepse nuk do ndërtohet kopshti i Edenit 5 milion euro në oborrin e kryeministrisë. Pra, çfarë do bëjmë ne me këtë paketë të dhimbshurisë? Asgjë vetëm do i kthejmë shqiptarëve para që u takojnë. Janë taksat e tyre, duhet të kenë pjesën e tyre e do t'i kenë ato. Përsëri, kjo nuk është Shqipëria madhështore. Po pa këtë hap, nuk ka një hap të dytë drejt saj. E dyta, është Made in Albania. Made in Albania është prodhimi i Shqipërisë. Krenaria jonë kombëtare do të jetë prodhimi i Shkodrës, prodhimi i Pukës, prodhimi i Malësisë së Madhe, prodhimi i Vaut të Dejës, prodhimi i Nënshkodrës, i Bushatit, prodhimi i mbarë Shqipërisë. Po, po, nuk ka njerëz më durartë, nuk ka njerëz më më mendjendritur se në këtë qytet. Prodhimet e tij në qoftë se nxiten, në qoftë se ndihmohen, janë të denja për çdo treg. Unë garantoj biznesmenët shkodranë dhe mbarë shqiptarë, investitorët shkodranë dhe mbarë shqiptarë, se taksat më të ulëta në Europë do të vendosen vitin e parë të qeverisjes sonë. Se energjinë, se energjinë do ta blini tre herë më lirë. Se energjinë do ta keni me çmimin më të ulët në Europë. Jemi në vitin e diasporës, e meriton diaspora. Je, e meriton, por nuk kemi një fjalë, një fjalë elektorale këtë, jo e kemi një fjalë të vërtetë, e kemi një fjalë zemre. Dhe unë u garantoj ju se do bëjmë gjithçka që ata mijëra mijëra shkodranë që kanë ndërtuar suksesin e tyre në Itali, në Greqi, në Amerikë dhe kudo, të rikthehen të ndërtojnë ëndrrën shkodrane, ëndrrën më të bukur të jetës tyre. 5 vite, asnjë taksë. Lehtësira tjera për rikthimin e tyre. Made in Albania është krenaria jonë. Shqipëria, Shkodra, në çdo skaj, në çdo cep, në çdo qoshe të saj prodhon dhe do prodhojë. Imagjinoni për një moment fuqinë bujqësore të Shkodrës, të Bushatit, Vaut të Dejës. I garantoj fermerët, Malësisë Madhe, Pukës e të tjerë, i garantoj se do jetë do kenë subvencione për çdo njësi prodhimi, për çdo fidan që do mbjellin, për çdo kokë bagëti. I garantoj se projektet e mëparshme të arrorëve, të ullinjve, do vazhdojnë me të mbështeten me fuqinë më të madhe. Miqtë e mi, Shqipëria pa prodhim shkon drejt një shkretire, po dhe shkretirat i vizitojnë njerëzit. Prodhimi po bie çdo vit. Narko-euro po shkatërron eksportet. Është bërë një pare, një, një para toksike. Çdo çdo muaj eksporti bie, po bie eksporti, bie punësimi, bie prodhimi. Do marrim çdo masë, gjersa t'jua presim rrë, me, me, me gërshërët e ligjit rrënjët trafikantëve që të mos guxojnë të fusin një euro në Shqipëri nga parat e krimit të tyre, ne do bëjmë gjithçka t'jua kompensojmë eksportuesve, prodhuesve, të gjitha dëmet që u krijon kursi i shkëmbimit. Do mbrojmë prodhimin vendas. Made in Albania do ta ngrejë Shqipërinë në këmbë, do ta bëjë atë të vrapojë, do i bëjë të, të mëkëmbur qytetarët e saj. Shqipëria madhështore nuk bëhet pa ardhë dhe Zoti në shpinë tonë. Dhe Zoti vjen vetëm kur të pastrojmë shtëpinë ne. Ndaj dhe pastrimi i shtëpisë është pastrimi i shtëpisë tonë, pastrimi i Shkodrës, pastrimi i Shqipërisë, është zotimi ynë solemn për Shqipërinë madhështore. Shkodra, Puka, Malësia e Madhe, Vau i Dejës, Nënshkodra, Bushati, Lezha, mbarë Shqipëria, do të jenë vendi i qytetarëve të lirë, burrave dhe grave që jetojnë me dinjitet, me djersën, mundin e tyre dhe që nuk mundet kush t'i trysnojë, nuk mundet kush t'i plaçkitë. Ndaj dhe jam këtu para jush për t'u zotuar. Zero tolerancë ndaj krimit, kriminelëve, bashkëpunëtorëve. Jua them këtu. Po jo vetëm atyre që fshihen në bodrume. Po dhe atyre që i mbrojnë dhe bashkëpunojnë me ata. Po më thoni ju mue, më thoni pak. Kush del burrë më i mirë? Behar Bajri, që rrin nëpër bodrume dhe shkojnë ku e gjejnë, apo Benet Beci i kollarisur me kravata që ka mandatin që e ka marrë prej tij? Më thoni pak, jo, jo, do pastrohet, do priten me gërshërët e ligjit lidhjet me krimin. Politikë dhe krim nuk do ketë më në Shqipëri. Nuk do ketë më politikë dhe krim. Ndaj dhe ky është, kjo është zotimi ynë për Shqipërinë e ligjit dhe u them këtu, dridhuni aty ku jini, se dita e ligjit po vjen dhe ligji do bjerë mbi ju cilido qofshi. Shqipëria madhështore është Shqipëria e high-tech-ut, Shqipëria e inteligjencës artificiale, Shqipëria e data qendrave, Shqipëria e blockchain, e kriptomonedhave. Pra, faktikisht, është Shqipëria e një gjenerate që ëndërron vendin e tyre të tillë. Por një gjë u them, në rast se në vitin 2005, kur erdhëm në pushtet, deklaruam se Shqipërinë do ta sjellim në moshën digjitale, qeshën me të madhe, opozita, po ç'është e vërteta dhe mediat. Mirëpo ne, në atë kohë Shqipëria kishte një internet 4.9% penetrimin dhe shumica, shumica e analizave ndërkombëtare nuk e llogarisin fare, ne arritëm në 63%. Ne arritëm të çojmë internetin dhe laboratorët e informatikës në çdo kompjuter, laboratorët e informatikës në çdo shkollë, arritëm të, të japim internet për qytetarët në 1250 qendra, arritëm të jemi më të hapur se disa vende të zhvilluara për internetin. Ju jap, ju jap fjalën se Shqipëria do të jetë një epiqendër e rëndësishme. Epiqendër e rëndësishme e teknologjisë së lartë. Janë filluar kontaktet me kompani të mëdha, të cilat do vijnë në Shqipëri dhe me të rinjtë shqiptarë do ta bëjnë Shqipërinë epiqendër të teknologjisë së lartë në rajon dhe në Europë. Miq, Shqipëria do bëhet Superfuqi energjetike në rajon. Në rast se në vitin 2007 e shpallëm superfuqi energjetike, superfuqi e vogël energjetike e energjisë së rinovueshme. Tani themi jo, superfuqi energjetike në rajon. Shqipëria do të shumëfishojë prodhimin e energjisë Nga dielli, era, uji dhe gazi. Nga Vermoshi në Konispol, çdo qytetar, çdo qytetar që dëshiron, do t'i vendosen, do t'i vendosen panelet fotovoltaike. Dhe për tre vite do paguajë qeranë, pas tre vite do i gëzojë për gjithë jetën. Po... Miqtë e mi, Këto janë vetëm disa nga projektet reale, por jam këtu për t'u zotuar para jush se autostrada e parë që do inaugurohet nga qeveria e ardhshme do të jetë autostrada Shkodër-Milot-Tiranë. Dy, dy do jenë veprat e para të mëdha publike. Autostrada Shkodër-Milot dhe bypassi i Elbasanit. Shikoni çfarë bëjnë. Shkojnë ndërtojnë tunelin e Llogarasë, në të cilin 9 muaj rresht kalojnë vetëm lepuj dhe zogj, 200 milion euro, nuk ndërtojnë autostradën Shkodër-Milot, që ka trafikun më të madh pas rrugës Kombit. Shkojnë dhe ndërtojnë autostradën Elbasan-Librazhd, nuk ndërtojnë bypass të Elbasanit, që bllokon të gjithë trafikun tre çerek ore minimumi në ditë për qytetarë që vijnë në Tiranë. Marrin fund këto. Shkodra do ketë investimet që meriton. Do ketë investimet që meriton në rrugën Muriqan, në rrugën Shkodër Muriqan. Atë urë që premtojnë Nastradini, Velipojë, Pulaj, Partia Demokratike e bën realitet. Investime të mëdha do të bëhen në sistemime, në kanalizime, në ujësjellësa, në të gjithë qarkun e Shkodrës. Pra, Ne kemi një projekt transformues. Ndaj dhe ftoj qytetarët e Shkodrës në këtë betejë të votojnë Partinë Demokratike dhe Koalicionin për Shqipërinë Madhështore. Asnjë votë, asnjë votë Tom Doshit. Tom, ja ku po ta them para gjithë këtyre burrave dhe grave. Në qoftë se ka njeri në Shqipëri që ka punë me Zotin, je ti dhe Vilma Nushi. Ju jeni të dy. Ju jeni të dy. Në origjinën e të gjitha dhimbjeve, e të gjithë sëmundjeve që nuk mjekohen nga ilaçet e skadura që shesin në treg. Ju jeni mëmuthë të tregut dhe aq më keq të them, mos shtro iftar me parat e vjedhura. As kërkund. 3500 tendera fiton në vit ai. E kuptoni ju vetë? Bashkë me Vila, Vilma Nushin i fshin ilaçet. Nuk ka më ilaçe në Shqipëri vetëm ilaçet e tyre. Ilaçet e tyre janë si ato. Ndaj dhe hiq dorë nga kjo fushatë, njeriu që shkon dhe blen, part, ble parti, keni pa ju? Shkon e blen partinë e tjetrit. Ça të më? A më në qytetarë pa? Po kjo është e vërtetë. Tani dy fjalë për ata ish, për ata ish pro-amerikanët e mi. Ha. Ramiz, Fatmir, e tjerë, hiqni tani, e morët vesh se ku shkoi Donaldi, se ku po shkon dhe Kimi, mos vazhdoni gënjeshtrën e Ulbashës. Se nuk ka gjë më turp t'u gënjejë Lul Basha nga mëngjesi deri në darkë. Të gënjejë që po t'uli dhe të mendoni sa herë jeni gënjyer, ju s'jeni të zotë t'i numëroni. Kthehuni, mos vazhdoni betejën për Edi Ramën, se është çdo votë. Për ta është votë për Edi Ramën. Çdo votë për këto partitë kundër opozitës është votë për Edi Ramën. Ndaj dhe shkodrane dhe shkodranë, njerëz të mençur, burra dhe gra, asnjë votë për ta. Votoni Aleancën për Shqipërinë Madhështore, votoni për Partinë Demokratike, Partia Demokratike ka një rikthim madhështor. Partia Demokratike u dëshmua forcë e idealeve tuaja, forcë e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Rroftë shiu, rroftë Shkodra, rroftë Shqipëria.